Miqtë Rreze Dielli, ku jemi bashkë në hapësirën Mjeku për ju. Tashmë jeni mësuar që çdo ditë në këtë orë të jemi bashkë me specialistë të fushave të ndryshme, të specialiteteve të ndryshme për sa i përket të mjekësisë. Sot do të flasim, në fakt do të referohemi një konferencë ndërkombëtare që është viti i dytë që organizohet në Shqipëri, siç është konferenca ndërkombëtare e shkencave biomjekësore. Për këtë arsye ne kemi të ftuar dy mjekë, një zotëri nga Austria dhe një zonjë nga Holanda, dhe do të flasim për të rejat që do të na vinë dhe kanë filluar në fakt në këtë konferencë ndërkombëtare. Unë ju uroj mirëseardhjen fillimisht mjekut Erik Sorantin nga Universiteti i Grasit në Austri. Thank you for being here. Faleminderit që jeni këtu. Dhe zonjës Trudy Wortman, e cila është kandidate për doktorante në fushën e nutricionalizmit. Faleminderit që jeni këtu. Thank you for being here. Sigurisht do të kemi mundësinë që dhe të përkthejmë gjatë kohës që ne diskutojmë për argumentet e rëndësishme që do të zënë vend në këtë konferencë. Fillimisht do doja që të sqaronim pak se çka përfaqëson kjo konferencë dhe çfarë janë të rejat që na sjell në këtë vit, në këtë edicion të dytë të vetin, le të themi. Can we have a short introduction of the International Congress of Biomedical Sciences happening in Albania right now? Okay, should I start? Go ahead. So this Congress is a very important event here. It's a truly international event with speakers of all over the world. There was a clever management of the organizational committee of the medical faculty of the University of Tirana, which selected speakers of every level. We have level on the students level on the PhD, speakers from PhD level. We have also professors here, and we all share our experience, not only in research, but also how to write papers, how to publish research, which is especially important for all countries to be present on the international society. Ky kongresi ndërkombëtar i shkencave biomjekësore që po ndodh tani më në Tiranë është një organizim shumë i mirë dhe cilësor nga ana e fakultetit dhe rektoratit të Universitetit të Mjekësisë, i cili përfshin pjesëmarrjen e të gjitha niveleve të shkencave mjekësore, duke përfshirë studentët, profesionistët e rinj, po edhe profesorët e famshëm, po edhe të mirë arfimuar të vendeve perëndimore. Në këtë kongres nuk ka patur vetëm prezantim të punimeve shkencore dhe kërkimeve shkencore që këta pjesëmarrës kanë bërë, por edhe leksione, le t'i quajmë kështu, të cilat janë bërë rreth paraqitjes së punimeve shkencore dhe punimit për t'i publikuar këto punime shkencore. Pra, me sa po kuptoj që dhe vetë mjekët nga specialitetet të ndryshme, nga shkencat biomjekësore, po sjellin përvojat e veta dhe po referojnë në këtë konferencë. So you are sharing your experience here in this congress, and you are like introducing your research work here. Yes, well, we do. We are here to share our own experience, and I'm also here to teach a course for medical students here on doing research in medicine. It's a great experience to do that, and I agree with Professor Sand. It's a really well-organized conference so far. I'm really impressed with the organization. Ne jemi këtu për të ndarë eksperiencën tonë perëndimore me profesionistët e rinj dhe studentët e këtushëm. Ne jo vetëm kemi prezantuar punën tonë shkencore këtu, por edhe kemi mbajtur kurse për rreth punimeve shkencore. Ne jemi shumë të surprizuar për çka kemi gjetur këtu dhe për mirë organizimin e këtij kongresi. Çfarë mund të themi për përvojat më të reja në lidhje me ato që referantët dhe mjekët të specialiteteve të ndryshme po sjellin? Cilat janë ato gjëra pozitive që po zbulohen në këtë vit të dytë të kësaj konference? What can we say about the research work that you are getting familiar that you are seeing here? Like, what's happening with the research work here? What, in your opinion? Well, what I hear so far is I've spoken to many medical students, and they do not have that much research experience yet, of course, in their curriculum. So it's great to exchange that experience on also doing research. We also have quite a lot of students from Albania in the Netherlands at our medical center, so there's a lot of exchange. And I think it would be great to do it both ways, to exchange knowledge and also our research experience.
Deri tani nuk ka parë shumë sepse ka qenë vetëm dita e parë dje e kongresit ku ka patur kryesisht studentë të viteve të avancuara të shkencave biomjekësore me cilët kanë ndarë kursin për punimet shkencore, por zonja Trudi është e njohur me kërkues të rinj nga shkencor nga Shqipëria, të cilët studiojnë në universitetin pjesë e cilit ajo është në Rotterdam përmes një programi shkëmbimit studentar. Mund të themi diçka për sa i përket zhvillimit të specialitetit mjekësor që ju përfaqësoni, duke qenë se jeni duke përgatitur dhe doktoraturën tuaj për sa i përket nutricionalistët, si fush. Can we say something about your own field of studies? Of course, yes. Yeah, well, I'm doing my research at the Department of Epidemiology, so epidemiological research, and I use data from a large cohort study we have in Rotterdam. We follow children. We follow 8,000 children from early life onwards, and I focus mainly on early diet, so diet during pregnancy or in early childhood, and then follow the children, see their growth and development. And here I mainly, well, let's translate pra, first. Zonja Trudi është duke bërë doktoraturën e saj në Universitetin e Rotterdamit, ku prej vitesh është po ndodh një studim kohort, i llojit kohort, në cilin përfshihen disa fëmijë dhe ajo është po kujdeset për pikërisht se si ndikon dieta në zhvillimet mjekësore që ndodhin tek këta fëmijë. Gjatë zanis, gjatë pjesës muajve të parë të jetës, po. Ndërkohë, dua të pyes pak të profesorin Sorantin, i cili na sjell përvojën e tij nga Austria, për sa i përket një specialiteti tjetër, siç është radiologjia. Cilat janë të rejat më të fundit që ju dhe po referoni në këtë konferencë si përvojë, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për pjesëmarrësit e tjerë? What can we say about your experience in radiology that you are sharing here with us, with the Albanian professionals? Okay. We have an ongoing cooperation with Tirana since years, with the Queen Geraldine Hospital and with the Department of Pediatrics. Within an exchange program called CIPOS, where we exchange people. We had also some of them in Graz. For me, as a pediatric radiologist, taking care on all imaging of children, to get the best out of the data is the most important at the lowest dose. Profesori ka prej vitesh, si një grup profesorësh në fakt nga Universiteti i Grazit, ka prej vitesh një bashkëpunim me Spitalin Geraldina në Tiranë dhe me spitalin me shërbim pediatrik në qendrën spitalore universitare në Rreza. Dhe sipas tij, kërkimi shkencor në fushën e radiologjisë pediatrike është gjëja më e mirë që mund bëhet në përmirësimin e saj dhe përmirësimin e zbulimeve sa më shpejta të smundjeve. We share technologies and research in radiation protection of children, how to reduce invasiveness of imaging procedures, because why we are so curious about radiation protection, because children have a higher radiation sensitivity, and there could be negative long-term effects if you don't do it properly. Një ndër probleme më të mëdha në fushën e radiologjisë pediatrike është se fëmijët janë shumë të ndjeshëm ndaj radiologjisë si organizëm, pra, dhe gjithashtu ata po punojnë fort në shmangjen e kësaj dhe në shmangjen në maksimum të përdorimit të metodave invazive të zbulimit të smundjeve tek fëmijët. And we have to take care that pediatric radiology is dealing from small children, 300 to 500 grams, to youngsters, maybe 140 kilos. So there's a huge range which needs appropriate imaging, and children are not small adults. Gjithashtu ata duhet të kujdesen që të gjitha këto metoda të jenë të përshtatshme si për fëmijë disa gram bebe dhe fëmijë të rritur të moshës pediatrike, të avancuar. Nuk e di se sa I njohur jeni ju me përvojat shqiptare, por me që thatë që keni informacion si nga materniteti në Geraldin, ashtu edhe në spitalet të tjera këtu tek ne, për çfarë mendoni që ka nevojë të hyjë në Shqipëri, si janë gjërat këtu tek ne nga informacionet që keni? As you said, you do have collaboration with the Geraldina Hospital here in Tirana and the pediatrician
clinic in Tirana. So what do you think? What is necessary? What can they improve in their service here, medical service? I wouldn't say improve, I would say we share experience. For example, you have 7,000 deliveries in the Queen Geraldine Hospital. That doesn't exist in Central Europe anymore. So you have a lot of cases we don't see. We have other approaches and we can share it. So for example, we'll make now a course over the internet of prenatal imaging and perinatal care of children. So the gynecology, obstetrician, the pediatric surgeon and the pediatric radiologist decide together what is the best management for children. So we share the experience here, a lot of practical work. We have a 6-eye vision from outside. And over the internet we share this with students, residents. So we have not only improving patient care due to teamwork, but also education. Në fakt nuk mund të flitet për mirësim këtu në Shqipëri, por për ndarje të eksperiencës me të tjerë, sepse në Spitalin Geraldi në Shqipëri ndodhin 7.000 lindje në vit, gjë e cila nuk vjet re tani më në spitale ginekologjike në Europën qendrore. Dhe për të ndarë këtë eksperiencë ne kemi menduar një program online dhe ndarjen e kësaj nëpërmjet internetit si një eksperiencë e vlefshme për mjekët të cilët nuk jetojnë në vende me një përqindje kaq me një numër kaq të lartë lindjesh, po. Mirë, fakti që këtu tek ne ka shumë lindje, kjo është gjë e mirë se ndikon në rinimin e popullsisë, le të themi, shtesa natyrore e popullsisë, gjë që Europa e ka problem, por besoj që dhe kushtet dhe zhvillimi teknologjik dhe i biomjekësisë do të sjellë gjëra pozitive në këtë aspekt apo jo? So the technology develop will help sharing this experience for. Yes, I think this is a major step for Europe, for all of us. That in previous time we had to be on site. Now we can do multi-center studies and share experience across long distances. And let's say Europe has to compete on the global market on science. And there's a lot of intelligence in our countries. Yeah, so it's good to share that, to bundle it, and to be stronger on the international market on science, which also will be a survival for all of us, not only for research, but research also influences income, industries, and so on. And at the end, working places. Po kjo sigurisht që është një gjë pozitive teknologjia, domethënë në zhvillimin e shkencës, dhe ne duhet të kemi një bashkëpunim maksimal ndërmjet vendeve europiane për të konkuruar në tregun ndërkombëtar të kërkimit shkencor si një fuqi tashmë shkencore. Do doja të ndalesha pak me zonjën Wortmann përsëri për sa i përket të rëndësisë ushqimit, duke qenë se ajo po përgatitet doktoraturën në këtë pjesë. Si ka ndryshuar dhe si është përmirësuar mënyra e ushqyerjes tek fëmijët ose tek kjo pjesë që ju jeni duke e marrë në studim? How have changed the feeding habits in children? Well, unfortunately, what we see in Europe is that many children are obese and getting already early on obesity-related health problems. So I think that's a major problem we incur in the Netherlands, and I think that's everywhere now in Europe, and even outside in countries where there's still undernutrition, you get obesity problems now as well. So I think that's our main focus. Pra siç të gjithë jemi dëshmitar në Europë, sidomos edhe në Holland, tani më ka shumë fëmijë obez, edhe kjo është një ndër pikat kryesore ku ne po fokusohemi në studimin tonë. And it's a perfect example. She is studying it from the nutritional point. We see in children and obese youngsters already changes in their vessels, which you maybe have usually after 70 years. So we all have to collaborate to collect this data, compare it from different viewpoints to find a solution for that problem. The simple solution is more education on what children should eat and sports. Simply sports. Dhe duhet të përmendim faktin që tani më tek fëmijët po vjen re ndryshime në vazat e tyre që në fakt duhet të ndodhin mbas moshës 17 vjeçare, por vjen re në mosha më të hershme, dhe këto ndryshime mund të shmangen vetëm nëpërmjet edukimit se si ata të mënyrës se si ata duhet të ushqehen në fakt.
I wasn't here in a supermarket now, not yet, because I arrived 2 days ago. Always go to supermarket, yes. But in Austria, for example, it's a shame, there is the refrigerator is longer than the fresh fruit and vegetable part. So this we see that we have too much artificial food. Yeah. Unë ende nuk kam qenë në një supermarket në këtu tek ne. Shqipëri, por në Austri për shembull është shumë e turshme se si frigoriferi në një supermarket është shumë herë më i madh se sa pjesa e perimeve dhe frutave të freskëta. Dhe kjo është se sa shumë me ushqimin industrial ne po ushqehemi. There are enough studies saying that youngsters today can only discriminate sweet and salt. They have no other taste anymore. Yes, especially sweet, that's inborn, and salt you even learn. You learn. And all other tastes are lost. So we have to go back to our roots and saying, yes, not everything what's fast is healthy and tastes. Yeah. Ka studime tani më që tregojnë që të rinj sot mund të shijojnë vetëm të kripurën ose të ëmblën, edhe kjo është një gjë shumë negative, edhe se e ëmbla lind me njeriu, shihimi të ëmblës, po e kripura të paktën fitohet edhe. Po sigurisht që nuk ekzistojnë vetëm këto dy shije, jeta është shumë e larmishme, kështu që duhet mësojmë dhe shijet e tjera dhe në formë natyrale, siç thatë ju dhe ju, është akoma më mirë. But for sure that is so bad, and they have to try our natural tastes, you know. Of course, yes. Children have to try everything. A natural experience is always better than a virtual experience, or? Eksperienca në natyrë është gjithmonë më e mirë se eksperienca virtuale. Pra mund të themi që fëmijët e rritur në fshat kanë përparësi më shumë se sa ata të rritur në qytet? So we can say that children from the villages are better raised than the ones in the cities. We have other problems. Ndoshta ata kanë probleme të tjera. I'm not sure there, yes. I'm not sure, because we see obese children also from villages. Everywhere. And it depends on the lifestyle. It depends on the lifestyle of the parents. That's the most important thing. If nobody is cooking, then we can expect the children copy the habits of parents. If the parents make no sports, are not cooking, whatever, then we cannot expect. Then it must be exceptional that this child develops. It can be, but it's less likely then he see a good example. Nuk jam I sigurt nëse mund ta themi këtë, ka të bëjë më së shumti me mënyrën e jetesës. Nëse ai nëse askush nuk po gatuan në familje dhe askush s'po merret me sport, ai fëmijë nuk ka ku ta marrë shembull në një mënyrë jetese të shëndetshme. Është shumë e vërtet kjo, do të thënë familja është shpeshherë shembull shumë I mirë dhe ndonjëherë ritmet e jetës janë aq shumë të shpejta dhe I vëmë rëndësi më shumë karrierës dhe harrojmë gjërat e tjera që na rrezikojnë shëndetin. Is very true, because now on in the families, the most important thing for the families is the career of the parents than the education of their kids. Vetëm vrapojmë. Yeah. We only run and forget the important things. It's different to find the balance, especially for women. It's especially for women. There's never time for children, not in education, not doing study, and so on. So this is for sure one of the biggest problems of women. Ky është patjetër një ndër problemet më të mëdhenj tani, se sidomos për gratë, të cilat janë gjithmonë më shumë duke marrë me karrierën dhe me profesionin e tyre dhe më pak kohë, duke kaluar më pak kohë në familje. Po kam përshtypjen që fëmia është përgjegjësia të dy prindërve apo ja? But one kid is the responsibility of both parents, totally not agree. only of the mother. No doubt about that. No. I have 3 sons and I've taken my responsibility. Yeah, there is no doubt about that. But delivery is still a female task. Yeah. Nuk ka dyshim që kjo është e vërtet. Unë kam 3 djem dhe kam përgjegjësi të njëjta si me bashkëshortet time ndaj tyre, por dhënia jetë është ende një privilegj I gruas. I wouldn't say before that left this problem to the women, but the delivery is unique for women. Everything else you have to share. There's no doubt about it. Everything else you have to share. There's no doubt about it, in my opinion. Dhënia jetës ende pra një privilegj për gratë, por çdo gjë tjetër përveç kësaj duhet patjetër që ta ndani me bashkëshorten. Pra vëmë re që dhe faza e shtatzanisë dhe kësaj faze jepet shumë rëndësi për sa I përket ushqimit, pra gjithçka rritet, lind, zhvillon me mënyrën e jetesës.
So also the pregnancy period of time is also important in the future in the health of the child. Yes, that's very important, and we're more and more getting to know how important pregnancy is and lifestyle of the mother during pregnancy for health of the child later on. So, diet, for instance, but also other smoking, alcohol use, taking drugs. All these factors are very important, even already before pregnancy, periconception, for later growth and development of the child. Sigurisht që periudha shtatzanisë është shumë e rëndësishme për shëndetin e fëmijës dhe mënyra jetesës së nënës është shumë e rëndësishme gjatë kësaj periudhe, por edhe për periudhën para shtatzanisë, një periudhë të shkurtër para shtatzanisë. Sigurisht që faktorë si duhani, përdorimi i drograve, abuzimi me substanca të kësaj natyre janë patjetër të dëmshme për shëndetin e fëmijës. If imaging is necessary during pregnancy, we also have to take care to do it appropriate. There are emergencies where you need imaging, you have a trauma, car crash or whatever, then there are strategies to reduce the radiation burden to save mother and child. And we have to consider two things. We don't want to take imaging and diagnosis away from the mother, but we don't want to bring mother and child in danger. And this we have to balance, but there is enough strategies to do it safely. So imazheria është një element shumë i rëndësishëm që aplikohet gjatë shtatzanisë për të kujdesur për shëndetin jo vetëm të fëmijës, por edhe të nënës, dhe duhet një balans, një ekuilibër shumë i mirë për të ruajtur shëndetin e tyre të përbashkët. Duke qenë se këto probleme sigurisht i kanë të gjitha shtetet europiane dhe tashmë quajnë veten një familje të madhe, si po realizohen politika të caktuara për të qenë më pozitiv ndaj këtyre fenomeneve që vjen re, obeziteti ose faktit që në një familje nuk gatuhet më si më përpara e të tjera? Which are the politics European countries are now taking about the new lifestyle families now have? I'm not sure if we're the best persons to answer that question. Unë i pyes në aspektin shëndetësor, sigurisht cilat janë ato praktika që ata referojnë me pacientët ose dhe me personat e shëndetshëm për të ndryshuar këto probleme që tashmë kanë nisur. What do you do to change or to avoid this kind of problems that will affect children's health? We have in Europe, let's say, I guess that it's here also too, we have pregnancy checks where the health status for mother and child is checked, and also some support for delivery preparation. Ne në vendet europiane, po jam i sigurt që edhe këtu kemi teste diagnostike dhe teste që ndjekin shëndetin e nënës dhe të fëmijës gjatë shtatzanisë. Kemi dhënien e ndihmës para lindjes, por edhe gjatë lindjes, dhe ndihmës profesionale. And the second thing which is new in the last years, there is now father's currency, so not only women can stay home after delivery, but you can also change that with the father. So this is that in Austria? I think it's in Austria and it's in Germany. Many Scandinavian countries. In Scandinavian countries, it's coming now all over Europe. This is getting a completely change. Not mother and child here, and the father is working, but they exchange also this parents' currency. I think this is really a good thing. Dhe gjithashtu në vende si Austria, Gjermania dhe vendet skandinave, tani më lejen e lindjes nuk mund ta bëj vetëm nëna, por edhe babai. Dhe kjo çon në një ndarje të eksperiencës së rritjes fëmijës. Gjithë familjen. Në fakt në minutave tona erdhi fundi shumë shpejt. Unë do kisha dëshirë të flisni më tepër, por që koha ndonjëherë na thot stop. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Thank you for being here. The time is finished. Shpresoj, faleminderit ju. Shpresoj që të kenë përfituar mjaftueshëm dhe shikuesit tanë që në ndoqën, dhe besoj që konferenca e tilla të ketë shpesh pasi na bën mirë që të gjithëve dhe e ndjen veten gjithë pjesë e familjes madhe europiane.